Me njerë pas qëndrimit opozitës për ftesën për dialog të majorancës ka reaguar kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramo Zëruçi. Në emër të koalicionit qeverisës, ai theksoi se majoranca mbetet e gatshme për dialog me opozitën. Zëruçi pranon se ka shumë për të folur edhe për 4 pikat e propozuara e të shtuara nga opozita dhe se shumica parlamentare është e gatshme të ulet në kuvend, në komisione apo ku të dëshiroj Partia Demokratike. Qeveria dhe opozita duhet të dialogojnë gjithnjë për reformat e mëdha dhe çdo çështje në interes të vendit e të qytetarëve. Por kush është në qeveri e kush në opozit e vendos vetëm populli me votën e ti, përfundon reagimin në emër të majorancës Gramo Zëruçi.